Kryeministri Edi Rama përsërit apelin se përdorimi maskave nga personat që nuk janë të infektuar, nuk janë personel shëndetsora po nuk punoj në mjedise me shumë njerës, janë të panevojshme. Duke ju referuar një virologu të famshëm italian, kreu i qeverisë citon se përdorimi maskave është i kotë, me afton që njerëzit të respektojnë distancën. Me afton të lani duart dhe të mbani distancën për e një metr dhe do tjeni më të sigur të thot specialisti italian, Këto dy masat i respektoni edhe kur dilin shëtitja po kur vraponi, sepse reziku është afërsia, shprehet Kryeministri.